Femi u ka nga fshati Dyzi i Podujevës pas luftës pati dhën tokën për dërtimin e një ambulance. Qëllimi ishte që banorët ta kenë më të lehtë marrjen e shërbimeve shëndetësore, por ka kohë që ambulanca është mbyllur me vendim të komunës. E ka në mshel, u re këmë shua veç, po dohon katu një qitu, ma ka laj më marrë më shërbimit, po dohon që ka nevoj. Po si që mirë të më ka arë di, në kështë duhet me qelë punë për gjenë, i më të më dalë për jashtë. Banorët që kanë telashe shëndetësore ankohen se për të marrë shërbime u duhet të shkojnë rreth 6 kilometra të shtëpia më afërt e shëndetit në fshatin Luzhan. Luzhan shkojmë u në shtjëllet e këtu, të mjëku. Tu një 6 kilometra 7 kom të më shku. Por jo vetëm në fshatin Dyz, janë byllur edhe ato në Hertice, Halabak. Arsyeja, si pas komunës, është se ka pak banor, nuk ka staf mjekësor, shërbimet të pakta që ofrohen dhe funksionalizimi i shërbimit shtëpiak. Prandaj, stafi shëndetësor që ka punuar në këto ambulanca është transferuar në objektet e tjera shëndetësore që kanë vëllim më të madh të punës. Por opozita në Podujev ka mendim tjetër. Është e papranueshme deri më tani, po shteti ka arriti mbyll rreth 5 AMF-ja, deri më tani sa kemi informatën, është ka edhe tjera, por nuk do ndalemi, do t'i zbulojmë gjitha. Rreth 5 AMF-ja, 5 lokalitete nuk marrin shërbime primare shëndetësore. Kjo është ndoshta edhe me vite ka. Podujeva është ndër komunat me shpërndarjen më të madhe të fshatrave në aspektin gjeografik. Sipas regjistrimit të popullsisë në vitin 2011, kjo komunë me gjithë fshatrat e saj ka 88.499 banor, e ku pjesa dërmuese jetojnë në zonat rurale.